pushoni një çast nga aktivitetet e shumta dhe dëgjoni një koment për jetën nga Dr. Harold Sala. Fëmijë me karakter. I drejti ecën në ndershmërinë e tij. Bijtë vet do të bekohen pas tij. Fjalët e urta, kapitulli 20, vargu i 7. Vite më parë, në një nga komentarët e tij, Imad bëri këtë pyetje. A mund të rrisim fëmijë normal në një botë jo normale? Sigurisht që mundemi, por nuk është e lehtë. Sfida për të rritur fëmijë me karakter është më e vështirë se më parë. Është padyshim një punë edhe më e vështirë se sa nga koha kur prindrit më rritën mua. Epoka e teknologjisë dhe informacionit në cilën jetojmë, në të cilët fëmijët tanë kanë jetuar që kur ishin foshnjë, e bën të duket e pamundur nga ana virtuale. Kjo është sfida e shekullit dhe mbase sfida e radhës në jetën tuaj. Por 5 udhëzimet që Imad ofroi ende mund t'ju ndihmojnë ta përmbushni qëllimin tuaj. Udhëzimi i parë: lini një shembull. Prindërimi ka të bëjë me rritjen e fëmijëve nga prindrit, jo me rritjen e prindërve nga fëmijët. Perëndia ju bëri nën ose baba, kështu që merreni seriozisht përgjegjësinë tuaj. Ju i sollët fëmijët tuaj në këtë botë. Është në dorën tuaj nëse doni të jetoni sipas shembujve që kanë pasur një jetë me integritet dhe karakter. Nëse doni që fëmijët tuaj të kenë një marrëdhënie me Perëndin, ata duhet ju shohin juve të keni një marrëdhënie të tillë, duke pranuar gabimin kur mëkatoni kundër tyre, duke marrë kohë me fjalën dhe duke jetuar në një komunitet krishterë. Jini pra një shembull i mirë. Ata mësojnë nga ju. Në të kundërt, mos harxhoni frymën kot. Zemra e tyre do të reflektojë zemrën tuaj. Udhëzimi i dytë: ndihmojeni fëmijën tuaj të jetë vetvetja. Një nga gjërat më të mëdha që një prind mund të bëjë për fëmijën është që ta ndihmojë atë të bëjë ballë presionit shtypës të konfirmimit. Theksojeni se si Perëndia i krijoi ata pikërisht për atë që janë, dhe theksoni që ata kanë një rol për të ruajtur në këtë jetë dhe në mbretërinë e Perëndisë gjithashtu. Një rol që vetëm ata mund ta përmbushin. Kjo kërkon vendosjen në një hapësirë të caktuar midis fëmijëve dhe një bote, vlerat e së cilës janë shumë ndryshe nga vlerat e Perëndisë. Kjo do të thotë se ju i mësoni ata pse ndonjëherë përgjigjja është jo. Do të thotë se ju i mësoni bijtë tuaj të kuptojnë. Unë nuk kam pse të jem si gjithë të tjerët. Unë jam personi vetëm që mund të jem kështu siç jam. Shumë influenca do të bëhen pjesë e jetës së fëmijës suaj dhe nuk do të jetë lehtë të mësoni ata që të rezistojnë rehatisë së konformizmit. Por si prind mos harroni këtë. Perëndia e vendosi atë fëmijë unik në familjen tuaj dhe ai premton t'ju ndihmojë të ndërtoni në jetën e fëmijës tuaj atë që është e nevojshme për të përmbushur qëllimin për cilin Perëndia e krijoi atë. Udhëzimi i tretë: ndërtojeni karakterin duke ushqyer zemrën dhe mendjen e fëmijës tuaj me gjëra të mira. Imad thoshte: unë mund t'ju tregoj 1000 vende ku fëmijët nuk do ta ndërtojnë karakterin, përfshir kinemat, televizorin dhe shumë këngë. Prandaj duhet që me qëllim të ndërtoni gjëra të mira në jetën e fëmijës tuaj. Ka të bëjë me shkollën e së dielës dhe kishën, me aktivitetet e të rinjve dhe takimet, si dhe të qenit një familje që argëtohet së bashku. Sigurisht që nga kjo përfitoni edhe ju si të rritur. Do të përfshi idetë, lutjen, planifikimin dhe shumë udhëtime me makinë. Do të thotë se ju do të monitoroni sa më mirë që të mundeni atë që lejohet para syve dhe mendjes së fëmijës suaj. Ju kërkoni të ushqeni trupat e tyre sa më të shëndetshëm që të jetë e mundur. I njëjti zell duhet jetë edhe kur bëni më të mirën për të kapur çdo mundësi për t'i ekspozuar zemrat dhe mendjet e tyre ndaj gjërave të mira. Udhëzimi i katërt: fuqizojeni fëmijën tuaj me afirmim. A keni ndaluar ndonjëherë për ta menduar sa të fuqishme janë fjalët tuaja për fëmijët? Fjalët e afirmimit thënë një fëmije mund ta ndikojnë jetën e tyre përgjithmonë. Një fjalë e thënë në kohën e duhur është si mollë të arta mbi një enë argjendi, thuhet tek Fjalët e urta kapitulli 25 vargu i 11. Fjalët ti je djalë i mbar ose ti je vajzë e mirë, që një nën ose një baba i thot fëmijës çdo natë si fjalë të fundit para se ai ose ajo të flen, ka një vlerë të pallogaritshme. Kjo i ehon zemrën e atit të tyre qellor. Me ndihmën e Perëndisë, të rrisësh fëmijë me karakter që e duan Perëndin dhe të tjerët, është plotësisht e mundur. Sa po dëgjuat Dr. Harold Sala në këtë koment për jetën. Për më shumë informacion për këtë program, vizitoni radioviz7.net. Do dëshironim shumë të na shkruanit në info@radioviz7.net.